Shqipëria mbetet një ndër vendet prodhuese më të rëndësishme për marijuanën, por edhe rrugë tranziti për kokainën dhe heroinën e destinuar për tregun e Europian. Ky është vlerësimi që jep Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin për vitin 2016 mbi luftën kundër prodhimit dhe trafikimit të drogës. Në raportin e publikuar vërehet se vitin e kaluar pati shtim të plantacioneve me kanabis në vend. Pavarësisht sa autoritetet shqiptare raportuan edhe rasteve të shkatërimit të plantacioneve me kanabis. Kultivimi dhe përdorimi i kanabisit është i vetëmi problem shqetsues të ekson raporti, ndërsa nuk ka të dhëna për nivelin e përdorimi të drograve të tjera, përfshire dhe ato sintetike. Përmenden edhe shifrat e publikuar nga policia shqiptare të luftës kundur drogës, ku veqohet sekuestrimi i 30 tonve kanabis vitin e kaluar dhe azgjesimi i rrëdh 2.5 milion rënjve bim narkotike. Përmendet edhe numrit arrestuarve për trafik droge në kufi i 1329 persona, ndërsa në nëhetim janë vetëm 273. Vendet kërësore me të cilat trafikantët shqiptar kanë mardhënje janë Italia, Greqia, Turqia dhe vendet të tjera të Balkanit përëndimor, konstaton raporti.